Ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj lindi në Tiranë më 18 shkurt 1968. Ka kryer studimet e larta universitare në Universitetin e Tiranës në periudhën 1985-90, ku është diplomuar për informatikë. Në vitin akademik 99-2000 ka kryer studimet pasuniversitare për administrim ndërmarrje në Institutin Francez të Menaxhimit pranë Universitetit Politeknik Tiranë. Në vitet 90-93 ka punuar në Bankën e Shqipërisë në detyrën e specialistit informatikës. E gjithashtu gjatë viteve 93-94 ka punuar në njësinë e informacionit fiskal, po në këtë bankë. Gjatë periudhës 94-2006, Beqaj ka punuar në Institutin e Sigurimeve Shoqërore në detyrat ndryshme. Gjatë vitit 2003-2006 ka punuar në detyrën e drejtorit të përgjithshëm të institutit. Zgjedhur deputet i Kuvendit të Shqipërisë në qarkun e Shkodrës në legjislaturën 2009-2013. Në zgjedhje parlamentare të 2013-të zgjidhet deputet i Kuvendit të Shqipërisë i qarkut Durrës. Prej vitit 2007 është antar i Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste. Në periudhën 2007-2011 ka kryer detyrën e nën sekretarit për programin në Partinë Socialiste. Ndërsa në vitin 2013 Ilir Beqaj zgjidhet ministri i shëndetësisë në qeverinë Rama 1. Gjithashtu Beqaj ka drejtuar edhe Agjencinë Shtetërore të Programimit Strategjik në vitin 2022, detyrë e cila zgjati vetëm një vit.